ditën e sotme u mbajtën omazhe dhe u vendosën kurora me lule në mauzoleumin e dëshmorëve në Durrës. Në këtë aktivitet të përvitshëm morën pjesë titullar dhe përfaqësues të pushtetit vendor, drejtuesi deputet të Partisë Socialiste, por edhe veteranë dhe të afërm të dëshmorëve të luftës. Një ceremonie e thjeshtë, pa një fjalë rasti dhe me një numër më të ulët pjesëmarrësish se një vit më parë. Partia Socialiste një 29 nëntorin si datën e çlirimit të vendit, ndaj në këtë kuadër zhvillua edhe kjo ceremoni. Ndërkohë, një ditë më parë nuk pati asnjë aktivitet nga selia blu e qytetit bregdetar në kuadër të 28 nëntorit. Ky është viti i parë që në Durrës mungon një ceremoni përkujtimore nga të djathët për ditën e çlirimit të vendit.